Drejtuesit politik të qarqeve në Partinë Demokratike janë shprehur një zëri se deputetët duhet të bashkohen për të dalë me një kandidat të përbashkët përballë majorancës socialiste në zgjedhjet vendore të vitit 2023. Gaselia Bluish, kryeparlamentarja Josefina Topalli, deklaroi se duhet të gjendet mënyra që Partia Demokratike të ecë bashkuar përpara. Politika është komplikuar dhe ju e dini më mirë nga gjithë se jeni gazetar që keni ndjek politike. Natyrisht është gjë me fat kur koherenca dhe bashkimi ecin bashkë. Por gjithsesi duhen gjetë format për tes për para sepse është e rëndësishme më bashku. Është e rëndësishme me qenë sa më shumë bashkë për të ndryshu situatën në Shqipëri. Kështu nuk ecet më. Madje drejtuesi politik në qarkun e Fierit Luan Baci shkoi edhe më tej, duke theksuar se është gati të sakrifikoj postin që mban për hir të bashkimit të demokratëve. Madje edhe sot Gjerasin taftoj nëpërmjet jush dhe jam i gatshëm me zotin Alibeaj dhe me të gjithë deputetët e qarkut të Fierit të zbresim bashkë në bazë të diskutojmë. Do të jetë një gjë e mrekullueshme që e presin antarët. Madje do të isha gati të lija dhe vendin tim si drejtues qarku. Vetëm të vinte. Edhe Edmond Spau me Bart Spahin deklaruan se të gjithë duhet të kontribuojnë për fitoren e Partisë Demokratike. Dhe uroj që sa më shpejt kjo të zgjidhet në mënyrë që të arrim të dalim me një kandidat të përbashkët në zgjedhjet vendore. Pasja e një kandidatit përbashkët është, mendoj, jetike për rezultatin e zgjedhjeve që kemi përpara. Ne kemi thënë vazhdimisht që dyert e Partisë Demokratike janë të hapur për çdo demokrat i cili vendos të bashkohet shumicës. Të martën Partia Demokratike do të mbledh kryesin për të hapur garën e primareve për pushtetin vendor, ndërkohë që pritet të mbahet edhe takim mes Gazmend Bardhit dhe Edi Palokës për të diskutuar për daljen me një kandidat të përbashkët në zgjedhjet vendore.